Prandaj edhe ky është një tjetër motiv për ne që shpejtojmë dhe që për shkallëzimin e luftës ndaj KÇK-s mos e lëmë më thjesht dhe vetëm në radhën e pritjes së vettingut, por ta nisim dhe ta shoqërojmë njëkohësisht me një përshkallëzim të luftës kundër krimit të organizuar. Ata që kanë marrë dënime për krim të organizuar apo për krime të rënda të lidhura me vërmitari kriminale më shumë se sa një vrasje. Ata që janë akuzuar për krim të organizuar dhe për krime të rënda të asaj natyre dhe që nuk janë dënuar si rezultat i atyre prokurorëve dhe atyre gjykatësve që e kthyen drejtsinë në pazar, në një pazar ku kriminalët ishin të parët që jepnin ofertën dhe zakonisht kanë pasur ofertën më të mirë, si dhe ata që janë të hetuar për krim të organizuar jashtë vendit, duhet kthehen një orë më parë në shënjestrën tonë. Një orë më parë në shënjestrën tonë. Nuk mundet më që ata nga njëra dhe këta tjerë nga anë tjetër, KÇK-ja, t'i gëzojnë pasurit e tyre. Dhe pikërisht, ofensiva ndaj pasurive tyre do t'jetë thelbi i një procesi pakthim që do duhet dhe do t'nisë një orën parë. Kam qënë këtu në këto foltore, kur kam folur për rastin skandalos të Durrësit. Dhe kur jam zotuar se do t'i sjellë kuvendit shumë shpejt një platformë ligjore për t'u miratuar dhe për t'u kthyer në platformë lufte ndaj krimit të organizuar dhe KÇK-s. Dhe tani më nuk është çështje muajsh, është vetëm çështje e disa ditëve. Dhe në 25 nëntor, unë do t'i prezantoj publikut shqiptar këtë platformë. Dhe kjo platformë do t'jetë sfida e vërtet dhe këti kuvendi, që do të ndarë dhe këtë sallë. Ata që janë gati për ta shpallur këtë luftë, me ata që s'janë gati. Dhe që do ndarë një herë mirë, një histori të vjetër ku është përzier rëndom i njohim me të fatin, dhe ku krimi organizuar është kthyer nga një problem i përbashkët në një motiv lufte politike. Nga një armik i përbashkët në një aleat politik i atyre që e kanë përdorur vimësisht produktin e krimit për ta hedhur si misht ngordhur në oborin tonë. Kjo është koha ku i gjithë ky proces dhe i gjithë ky zinxhir, kriza është të sajuara, artificialisht nga Ilir Meta dhe nga të gjithë ata që i përkasin frontit të mirë njohur, që është në ditë e parë kundër reformës në drejtësi, të marë drejtimin e duhur dhe të marë përgjigjen e duhur dhe në fund nga ne. Kjo është koha kur përgjigja jonë duhet jetë pa asnjë ekuivok dhe duhet të tund themelet mbi të cilat sot e gjithë ditën qëndron ngrehina e krimit organizuar në Shqipëri. Duke tundur themelet e çdo pasurie të krimit,
dhe po ashtu duke tundur themelet në këmbët e kujdo që brenda sistemit drejtësisë, prokurorëve apo gjykatës është bashkuar me krimin. Për sa i përket çështjes për cilën jemi mbledhur, ajo që u ndi është se asnjë kushtetutë në asnjë vend demokratik nuk mund parashikoj se një vendi mund t'i bjerë taksirati të ketë një president si Ilir Meta. E për këtë arsye, ky kuvend duhet të marrë masa ligjore, kushtetuese, për të krijuar të gjithë mekanizmat zhbllokues ndaj çdo akti flagrant dhe brutal bllokimi të atij që zyra e presidentit e ka kthyer në një frëngji për të shantazhuar parlamentin, për të shantazhuar ndërkombëtarët, për të shantazhuar popullin shqiptar. Dhe besoj se komisioni ad hoc i ngritur për shkarkimin e Irmetës duhet ta konsideroj shumë seriozisht edhe paketën rekomandimeve për kuvendin, ashtu si kundër në dritën e kësaj ngjarje të re, komisioni i ligjeve dhe të gjithë deputetët duhet të kontribuojnë për të riardhur këtu në kuvend më shpejt se vonë dhe për të votuar këtu neutralizimin e akteve të presidentit, e akteve antikushtetuese dhe antiligjore. Merreni me mend. Është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Merreni me mend. Kemi bërë një reformë drejtësie për të hequr interesat e politikës dhe pazaret e politikës nga procesi i emrimeve. Kemi ngritur një institucion të posaçëm, të pavarur, Këshillin e Emërimeve në Drejtësi, i cili është institucioni i vetëm që ka detyrimin, përveç së drejtën, të udhëheq procesin dhe t'i vendos përpara presidentit dhe kuvendit listat e kandidaturave sipas mekanizmave të mirë përcaktuar dhe sipas radhës për të zgjedhur. Nuk ka interpretime të mundshme në këtë proces. Nuk ka zyra ligjore as në presidencë, as në kuvend, as në kryeministri që mund të bëjë interpretime dhe mund të thonë se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi e ka gabim. Nuk ka. Është njësoj si të mblidhet kuvendi këtu dhe të bëjë një interpretim se gjykata kushtetuese e ka gabim. Apo të mblidhet qeveria dhe të bëjë një interpretim se një gjykatë ka vendosur gabim. Natyrisht që gjithkush ka drejt të bëjë interpretime politike dhe të bëjë interpretime mediatike. Por nuk ka askush drejt që interpretimet t'i kthejë në instrument për të kundërsulmuar dhe jo vetëm kundërsulmuar, por edhe për të mos ju bindur institucionet pavarore të drejtësisë. Është shumë e thjeshtë. Të gjitha diskutimet e tjera janë dokrahini ku thoshte atë gjeqfisht. Kush jemi ne? Kush është ky president? Se kush janë këta tjerët pastaj që bëjnë komente në për studio e në për portale, as ja vlen fare ta ngresh pyetjen. Po kush jemi ne që mund të interpretojmë dhe mund të vendosim ndryshe nga çfarë kanë vendosur institucionet e drejtësisë?
dhe në rrasin konkret këshili e brinë drejtësi. Kështu që pa ju marë më shumë kohë juve, sepse nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Humbasim më shumë kohë për të analizuar, për të argumentuar, për të komentuar marrëzit e Ilirmetës. Ne ka rënë ky taksirat, ne i ka rënë ky taksirat shqiptarve dhe do bashkëjetojmë me këtë taksirat për aq kohë sa zyra e Presidentit Republikës do të jetë tokë xanun nga dikush që ka humbur busullën. Por nga ana tjetër ne jemi detyruar të ndjekim vijën e drejtë që kemi përcaktuar së bashku me aleatët tanë strategjik dhe për sa kohë Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian zyrtarisht, publikisht kanë mbështetur çdo lëvizje që ne kemi bërë, kushdo që do të kuptojë kupton. Që ne në këtë proces as jemi vetëm dhe as marrim përsipër që të vetëm të bëjmë reagimet tona. Reagimet tona janë të gjitha të koordinuara, pasi kemi dëgjuar dhe dëgjojmë me shumë vëmendje ata me cilët e kemi bërë reformën drejtësi. Dhe ata me cilët do ta zbatojmë reformën drejtësi. Kjo është dhe arsyeja pse edhe për ligjin special kundër krimit të organizuar dhe KÇK-s. Ne jemi në një proces intensiv diskutimi dhe koordinimi me ta, pasi do të jetë një luftë që nuk është parë në jetën e Shqipërisë. Dhe do tjetë një luft ku kemi nevoj pa diskutim për mbështetjen e tyre. Jo thjesht mbështetje juridike, por mbështetje e gjithanshme. Kështu që në këto kushte të votojmë rezolutën dhe të vazhdojmë pa humbur fokusin nga detyrat dhe detyrimet tona. Nuk kemi ne luft me Ilirmetën. Ilirmeta ka luft me botën, me Europën, me Shqipërinë, me qeverinë e me veten. Le të vazhdoj ta bëj atë luft. Ne kemi detyrën që të shmangim të gjitha efektet negative që aktet asaj lufte kanë mbi proceset tona, mbi proceset zgjedhore, mbi proceset e formimit të institucioneve drejtësisë, dhe mi çdo proces tjetër, ku ky njeri ka marrë përsipër të jetë interpretusi i vetëm dhe fuqiplot i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Njësoj si ata talebanët që e quajnë veten interpretusit e vetëm dhe fuqiplot të librit të shenjtë. Faleminderit. Falem dhe e zhë.